Ndeshja e parë nga Përsëngjak të Raiffeisen Superligës u zhvillua në Kastriot ku ndeshën Keku dhe Hysi. Ndeshja filloi me 12 minuta vonesë, pasi vëzhguesi Aslan Vitaku i detyroi lojtarët mesafir të ndërronin fanellat, të cilat kishin ngjyrë të njëjtë me ato të Kekut. Fillimin e lojës e diktoi skuadra e Muharrem Sahitit, e cila kishte përqindje më të madhe të posedimit të topit, por nuk arriti të krijonte raste të mira. Ndërsa kundërpërgjigja e elektricistëve erdhi përmes Virtut Hashanit, por porta Hysit nuk u mposht. 5 minuta para përfundimit të pjesës së parë, akordohet goditja më e rëndë në futboll. Mes fushori i Kekut Visar Zogjani deporton për mrekulli, ndërsa portieri Flamur Neziri ndërhyn në mënyrë të palejueshme në zonën e 16 metrëshit. Gjyqtari Sokol Domi nga Gjakova pa hezitim akordon penalti, por kjo penalti nuk vleti asgjë, pasi Ime Xhaferi nuk arriti të shndrojë në gol. Pjesa e parë përfundon me rezultat të bakt. Në pjesën e dytë, lojtarët e Hysit regjistruan 2-3 raste të mrekullueshme. Kapiteni Eniza Bërgja pason për Osmanin, i cili nga 3 metra nuk arrin të fut topin në port. Më pas prek topin me dorë dhe ky rast i shkëlqyer shkon huq. Ky rast i pa konkretizuar ju hakmor skuadrës mysafire, pasi sulmuesi më i mirë i Kekut Berat Grabovsi shënoi në portën e Hysit për t'ia dhuruar edhe 3 pikë të reja skuadrës së udhëhequr nga Bylbyl Cokoli. Ky ishte goli i 5 për Grabovcin në 6 xhirot e para të Raiffeisen Superligës. Rezultati përfundimtar Keku Hysi 1-0.